Arrogancë. Po formën që po komunikon me neve, kryetar, nuk bën. Ja nisë bre me arrogancë janë. A bën me kry lart. Edhe po më pëlqen arroganca jote. A bën mos me edhe Veç ata i merr 2 minuta kryetar këtu. Veç ata i merr të Alis. Kryetar, mëso me ndëgju. Jo, nuk janë të njëanshme, këto janë informata. Është më informuar sepse është më janë të njëanshme, absolutisht. Nuk flas njëanshëm unë, i kam informatat zyrtare për Po nëse je ka rren, ko, ko ku merret vesh ajo punë. Sigurisht që po, sigurisht që po. Vërtetoj unë, diçka vërtetoj sigurisht. Mungesa e vizionit shpërfaqet në disa nivele. Edhe për punën e këtyne kontratave, po te dokumenti baza është planifikimi i buxhetit. Sa projekte të reja i kemi në planifikim buxhetit? E, sivjeta? Po. Në për vitin e ardhshëm janë 9 të reja që kanë mu fut edhe me bartje edhe do të reja. 9 të reja. Jo, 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 jo. Në ala s'u miratu buxheti. Ala s'u miratu. Me qët buxhet, sa je? Me qët buxhet kemi dhjetra projekte. Jo, tre i ki tre. I ke, hin shiko po, planin vjetor të prokurimit. Planin vjetor të prokurimit edhe sheh. Veç po të tregoj. Çdo gjë vazhdim, po ta ilustroj me një projekt, a bën mos me, a bën mos me. Jo, jo, se ti po më pyet mu. A din çka është plani vjetor i prokurimit? Po, fola për buxhet. Maj shënime, maj shënime i përgjigj. Janë plan vjetor të prokurimit. Rregull. Dëgjom. Projekti i ndërtimit depos bujqësore, kontrata e nënshkruar vitin 2022 rreth 500.000 euro, kontrata e realizuar pjesërisht dhe u ndërpre. Afati i kryerjeve 480 ditë. Po. I njëjti tender me 18 gusht këtij viti lart, u nënshkru për 343.000 euro, edhe e këqyra në planifikimin, domethënë buxhetor, çdo vit ka 100.000 euro janë nda, domethënë 2022 ka fillu projekti për një depo bujqësore, 2028, jo, jo, kjo fundamentale, kjo... Ajo është pagu për punën që e ka kry. Çfarë punë ka kry, a ban me tregu? Po, qatë pjesën e bazës, bazamentit, e ndërtimin e vrazhd, ndërsa është ndërpre sepse s'ka pas zotnia kapacitete me kry, edhe kemi ndërpre në mënyrë me marrëveshje. Po, po, edhe vazhdon kontrata re. Që po tregoj tash? Mu bo kontratë mbi kontratë. Afateve, asnjë kontratë do ko marrë në afateve. Po, po, është drejta e vazhdimit të ekzekutimit të tenderit, ti din çka është. Me përmes një sigurimeve, mirë po në anën tjetër... Me një plan të ri dinamik. A bën Ka zhagitje, ka zhagitje. Që edhe një tender, që edhe një tender, se këtu nuk ka bazamenti, o puna e njëjtë. Projekti i ndërtimit të rrugës nga Ria deri në Rahovec, nga Ria, domethënë deri në... Nëse me rrugë në qytet që po vazhdojnë me trajtimin e rrugës në qytet. Mirë është, veç pak. Shumë mirë që po punohet në qytet edhe në plot pjesë. Fal, a bën mos më janë fushat zoti kryetar. Kontrata një javë para fushatës janë bo ato. Po të lutem. Kryetar, sido që të jesh, po pse s'i ke bo më herët? Pse i bën një javë para fushatës s'i ke bo? Operatorin e ri. Qëllimisht i bën këto. Po janë fushat i bën. Po pra qytetarët e mira është e mira e smirës së qytetarët janë të qëllimisht, po lutem, qëllimisht e kuptojnë kur janë fushatorë. Jo lutem, jo lutem. Qëllimisht çele hart, lart, veç një sekond. Qëllimisht, qëllimisht, Alia e din që une edhe për bletart, edhe për bletart. E, e don. Zoti Duka. Qebre, maj shënime, veç në gëmë as pare. Që veç, qëllimisht, edhe për bletart që u shpërndan dje, nuk kom faj që u vonu 4 muj në OSHP. Qëre, mos... Anke, ka pas anke. Është kontratë e vitit kaluar, është kryetar. Pra, u vonu në OSHP. Unë e kam një raport, unë e kam një raport që tu nga zyra kombëtare e auditimit. Edhe mirë e punojmë edhe moje. Nga zyra Kryetar, bre. Nga zyra kombëtare e auditimit. Hajde be, prit tash le ta përfundoj njëri. Okej.